emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mbrëma, kudo që na ndihni të nderuar shikues. Është jetike për Kosovën që shpejt i formoj institucionet e dala nga zgjedhjet e jashtëzakonshme të 28 nëntorit në mënyrë që edhe ky vit të mos jetë i humbur politikisht për Kosovën, siç ishte viti i kaluar. E thënë kështu nga kritikët në vend politikanë në vende, po ashtu edhe nga raporti ndërkombëtar nga ana e Bashkimit Evropian, që Kosova u kritikua mjaft shumë që i humbi vetës një vit, duke mos formuar institucione dhe duke mos arritur të arkëtoj mbi 900 milion euro nga plani i rritjes Bashkimit Evropian. Këto mjete ende janë aty, por nëse institucionet nuk formohen shpejt, tashmë 882 milion euro nga plani i rritjes Bashkimit Evropian, nëse nuk formohet shpejt, kuvendi mund të rrezikojë Kosova që t'i ka humbur 18 milion tashmë për shkak të afateve të liferuara të procesit të procedurave të Bashkimit Evropian. Dhe sa është rëndësishme për Kosovën që këto mjete ti mirë shfrytëzoj, ti arkëtoj me kohë në mënyrë që të mos e shoh këtë vit si vit të orvatjeve për grindje politike dhe vit të bllokimit të madh politik të Kosovës, për këtë dhe natyrisht për tema tjera që lidhen me zhvillimin socio-ekonomik, makroekonomik, me trendet e zhvillimit sektorit privat, me çmimet e shportës së konsumit, me inflacionin dhe deficitin tregtar. Do të zhvillojmë këtë emision me ligjëruesin e Fakultetit Ekonomik në AB dhe ish drejtorin e Aeroportit Ndërkombëtar Prishtinës Adem Jashari dhe të Postës dhe Telekomit të Kosovës, zotin Agron Mustafa. Mustafa, faleminderit për kohën. Përshëndetje, kënaqësi. Emision vite pas, s'po them ndërprerje të komunikimit, po mungesës së prezencës në media, sidomos te unë në emision. Faleminderit shumë. Kënaqësi gjithmonë përballë tejet. Shihet me rëndësi të madhe që institucionet të formohen shpejt. Kosova ndodhet në një proces ende të rinumbrimit të votave në nivel vendi për shkak të praktikave dyshuara abuzive me votat e kandidatëve brenda partive politike, por duket që e ka prioritet Kosova sipas zërave që vijnë nga Bashkimi Evropian ti themeloj të formojnë shpejt institucionet, sepse mund të humbë dhe këto 882 milion euro nga plani i rritjes Bashkimit Evropian. Si shihni ju këtë proces? Sa është jetike që përfiton Kosova nga kjo shumë tepër e çmuar e mbështetjes së Bashkimit Evropian? Më së pari, unë kisha më ju referu një zhvillimi të para 2 viteve, besoj, ku 2-3 autor amerikan, profesor të shuar të ekonomisë, kanë fituar çmimin Nobel në ekonomi, mu për shkak të trajtimit të rëndësisë dhe peshës së institucioneve të mirëfillta dhe demokratike brenda shteteve. Dhe ata zhvillimin esencial, demokratik dhe funksionimin e mirëfillt të shteteve në veçanti e ndërlidhen me funksionimin adekuat të institucioneve të cilat janë në kuadër të atyre shteteve. Dhe të pas parasysh këtë gjë, formimi, funksionimi optimal dhe i mirëfillt i institucioneve të vendeve të caktuara, po i të gjitha vendeve, është esenciale për mirëqenien e një popullate apo popullatës që jeton në atë vend. Në këtë rast, kur i referoheni ju humbjes së 18 milion eurove nga programi i rritjes së BE-s për vendet e Ballkanit Perëndimor, duhet kemi parasysh që kjo nuk është vetëm një humbje financiare për Kosovën në këtë fazë, por më shumë më shqetëson pjesa tjetër që me të vërtetë funksionimi dhe stabilizimi i institucioneve të vendit është me një kredibilitet të ulët dhe si rezultat e këtij kredibiliteti që në fazën të cilën jemi tregon apo reflekton jo seriozitet total karshi partnerëve ndërkombëtar. Dhe me këtë qasje dhe me mos krijim dhe mos fillim të funksionimit të institucioneve sa më parë, sa më shpejt dhe marrë seriozisht dhe rritjes së partneritetit me BE-n në këtë rast, në veçanti të thithjes të këtyre fondeve financiare, atëherë me të vërtet mund vim në pikpyetje në një pikpyetje serioze të reflektimit serioz karshi BE-s dhe
mundësisë dhe kapaciteteve absorbuese të fondeve të cilat pritet të liferohen ose të vinë në të ardhmen. Viti kaluar u quaj si viti humbur politik për Kosovën, me qenë se nuk pati formimin të institucioneve dhe pse u mbajtën zgjedhjet në shkurt, zoti Mustafa. Ju e quani që Kosova pëlluan me kredibilitetin e saj, duke mos u bërë palë serioze e komunikimit, në këtë rast edhe me BE-n, që të marrë ato fonde që i ndau vetë BE, në kuadër planit të rritjes, jo vetëm për Kosovën, për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Në gjykimin tuaj, zoti Mustafa, ju duket që kjo elitë po e trajton seriozisht këtë vlerë të investimit, këtë vlerë të parave për ekonominë dhe jo vetëm për ekonominë, për mirë funksionimin e demokracisë përgjithsisht në Kosovë. Po jo vetëm si po mendoj që po e mendojnë apo po e mendojnë gjithë, por realitetin e tregon që ka qenë viti humbur. Dhe kur them viti humbur dhe kur i referohem me elitave politike, unë shoh një krizë të thellë leadershipi institucional dhe të një guximi të mirëfillt të gjithë liderëve politik në vend, të cilët do i trajtojnë apo do të duhet të i trajtonin temat e rëndësishme strategjike të vendit në përgjegjësi të lartë, sepse të qenurit lider apo të qenurit në pozita leadershipi nuk është vetëm se ti duhet të jesh atje dhe të ushtrosh ndikimin tënd që të tjerët të vinë pas teje, por pikë e parë është përgjegjësi. Pse përgjegjësi? Është përgjegjësi për obligimet të cilat ti i ke marrë me që në faktin apo që në momenti kur keni dalë me programin e juaj politik dhe i keni bindë të gjithë ata votues, juve më ju votu për realizimin dhe çuarin përpara të gjitha atyre premtimeve dhe objektivave të cilat ja keni paraqitur vetes si platformë politike. Andaj kjo që ka ndodhur në vitin 2025, që nga nën shkuti dhe që fatkeqësisht po vazhdon të ndodh tutje, për vlerësimin tim është siç e ceka, është ajo mungesa totale e një serioziteti të leadershipit të guximshëm, i cili leadership në të kaluarën nuk ka qenë apo mos guximi për të vepruar, nuk ka qenë i shprehur në këtë mënyrë. Në këtë mënyrë, mirë, po kur flas të leadershipi, nuk e mendoj vetëm leadershipin politik aktual qeverisës, po është leadership i tërësishëm edhe i strukturave apo konjunkturave politike opozitare të cilat janë në vendin tonë, sepse mbi të gjitha leadershipi këto janë para për Kosovën, për zhvillimin e demokracisë në Kosovë, sektorëve ekonomisë, arsimit e çdo sektori tjetër, sikurse që janë dhe marrëveshje ndërkombëtare në pritje për tu ratifikuar me Bankën Botërore. Zoti Mustafa, duket që e kanë braktisur kjo sjellje politike, duket që ka braktisur realisht interesin e madhor për vendin, duke gravituar në një rreth të ngushtë për akomodim të tyre në pozita pushteti. Po këto desha të vijë gradualisht, them që mbi gjitha interesi kombëtar, në këtë rast interesi i Republikës tonë, është më i madh se interes apo i disa tekeve personale që shpeshherë më ngjason edhe me disa interesa klanore e primitive të kaluarës, ku fundit politika është çështje e gjetjes së gjuhës së kompromisit dhe një leadership i fuqishëm në këtë rast, pavarësisht se ai në pozitë udhëhece apo qeverisë apo në opozit, duhet të mos edhe duhet të krijon kushte që të ulen të bisedojnë, dhe në veçantë ne jemi të gjithë dëshmitar që në të kaluarën se herë kemi biseduar dhe është prej nevoja që të miratohen marrëveshje ndërkombëtare ku kanë qenë me impakt të përgjithshëm dhe direkt për gjithë Republikën tonë, nuk ka ekzistuar mungesa e gjuhës së përbashkët për ratifikimin dhe kalimin e këtyre marrëveshjeve, sepse ka qenë për një të mirë të përgjithshme në tënësi për vendin. Mirë po në këtë vitin e fundit, si rezultat i kësaj krize institucionale, dhe e cila krizë institucionale, përveç mos marrjes dhe mos thithjes së këtyre fondeve të cilat po vinë, të cilat edhe po tregojnë mungesë të kapaciteteve absorbuese dhe të funksionimit optimal të institucioneve në vendin tonë, po çojnë edhe mesazhe shumë të këqija dhe mesazhe jo adekuate, mos të rrezikshme, që faktikisht edhe të gjithë ne po e përjetojmë, që do të edhe popullin në lëkurën tonë me të gjitha këto shtrajtime, me rritje të çmimeve, me inflacion të lartë e tjera, mos i rezultat i mos pasjes së një fokusi të qartë zhvillimor ekonomik me tema të caktuara dhe specifike, po që po mbretëron si rezultat i një amullie, dhe amullia normalisht në ekonomi kur i përqen mesazhet apo që janë mesazhe jo të qarta krijon pasiguri dhe faktikisht ekonomia. Është e rëndësishme kjo për shumë e rëndësishme fillimin e një biznesi miqësor për të bërë biznes. Për ardhen e çdo investitori në Kosovë, të ketë një klimë të qëndrueshme politike, ashtu si kundërt që duhet të ketë një
sistem efikas të drejtësisë natyrisht, por klima politike është përcaktuese. Po është parsore e stabiliteti politik në një vend për thithjen e investimeve të huaja në po të njëjtin vend, sepse pa stabilitet politik do të jemi praktik, cili do prej neve po të kemi mundësi të investojmë, pse të investojmë kur pas një viti apo 2 viti nuk e dim se çka do sjell situata e përgjithshme socioekonomike, politike në vend. Andaj, e gjithë kjo amollie, gjithë kjo situatë e krijuar në këtë vitin e fundit është mesazhi më i keq që kemi mund të e çojmë për zhvillimin e mundshëm ekonomik në vend, e lere mos të flasim për ndonjë investim të potencial të huaj që ka mund të jetë prezent në vendin tonë. Në Kosovë është në fuqi ligji për investime strategjike, i nxjerrë për aprovim nga qeveritë e kaluara. Dhe në observimin tuaj, zoti Mustafa, sa e ka shfrytzuar mirëfilli kjo qeveri, edhe në detyrë që ishte edhe dje me mandat të rregullt, këtë ligj për të sjell investime strategjike në Kosovë. Dini kush është investimi strategjik sot në Kosovë? Këto desha të them që deri më tani nuk është se kam parë diçka, apo kam lexuar, apo kam dëgjuar për ndonjë investim të theksuar strategjik me impakt të fuqishëm për vendin. Ligji është, po mirë, po nuk është ligji i vetëm në vend që është miratuar dhe ka mbetë në letër pa gjetë zbatim për shkak të mos pasës së guximit të mirëfillt në leadership dhe marrjes së vendimeve strategjike specifike të cilat mund të kenë Nuk ishin guxim thu. Po gjithë jemi dëshmitar të asaj. Guximi është duke munguar të mërësisht në masë të madhe në marrjen e vendimeve kapitale dhe strategjike në vendin tonë, për në cilën do fushë të caktuar që prek jetën e qytetarëve të Kosovës. Mustafa, ju keni qenë drejtor në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës në një Adem Jashari, në një moment kur për herë të parë Kosova filloi një model ekonomie të partneritetit, nëse mund ta them ashtu, përmes koncesionimit, duke sjell kapitalin direkt të huaj. Prandaj nuk e bëra rastësisht pyetjen të kësaj analogjie, po të tërheqim një analogji të asaj kohe dhe të sotme. Ju keni qenë vetë drejtori një procesi të suksesshëm të koncesionimit i parë sot, sepse në atë kohë kishte mjaft kritik që po ju gozhdonin ju, si kundër dhe tjerëve, për një proces pa të mira për Kosovën. Sot, sa vite pas, shohim një bilans rentabil, një funksionalitet të aeroportit Prishtinës, të atyre investimeve të leferuara sipas kontratës e kështu me radhë. Shikuar nga kjo perspektivë, si e shihni yrnekun e kësaj qeverie dhe të asaj çfarë bëhet me atë proces jo pak kompleks? Po kur kthehemi prapa tek i gjithë procesi procedural apo procedura e partneritetit publiko-privat apo koncesionimi, këtë rast aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, shohim që nga këndvështrimi i sotit 2026-2011 kur ka përfunduar si procedurë 15 vite 15 vite pas. 15 vite pas, faktikisht dikon me 3 apo 4 prill të këtij viti bëhen 15 vite që nga dorëzimi i tek partneri turko-francez në atë kohë dhe ato pami kam sikur sot në ora, nëse zgaboj ka mund të jetë 2 ose 3 prill ora. Nuk i harron asnjëherë. Po jo, nuk harron asnjëherë sepse të qenurit pjesë e një kompleksi, e një ndërmarrje të tillë aq komplekse si aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës, duhet pas parasysh që ishte ndërmarrje publike me 100% aksionare qeveria e Kosovës dhe në momentin kur jeti në krye të një ndërmarrje publike do të kesh parasysh se ti ato që të ofrosh shërbime publike, njëkohësisht të ofrosh shërbim për qytetarët të cilët i shfrytëzojnë ato shërbime publike, njëkohësisht kesh kujdes për produktivitetin e punëtorëve dhe funksionimit të mirëfillt të atij kompleksi. Në anën tjetër të jesh edhe rentabil për shkak të qëndrueshmërisë të tij financiare dhe në fund të e dorëzosh tek partner turko-francez dhe sot të e shohësh që nga 1.370.000 udhëtar që kemi lënë në vitin 2010, nëse kujtohem sakt, sot dikon flasim për 4 milion apo rreth aty dikon 4 milion udhëtar për këto 15 vite, e tregon një zhvillim të jashtëzakonshëm. Dhe ky zhvillim të jashtëzakonshëm
çka e shton peshën edhe më shumë? E shton peshën edhe më shumë sepse kur nalesh dhe i shikon të gjitha këto projektet kapitale me rëndësi të veçantë strategjike për vendin tonë që kanë ndodhur në këto 26-7 vite gati pas luftës, është prej projekteve të vetme të cilat është menaxhuar ashtu siç në mënyrën më të mirë të mundshme dhe në anën tjetër me zero investime nga vetë qeveria e vendit. Dhe kur kthehem prapa e shikoj, dhe si sot më kujtohet edhe momenti i takimit të parë me kryeministrin e kohës në atëherë. Hashim Thaçi, po, kur më pyeti direkt, drejtor, çka mendon se çka duhet bëjmë me aeroportin, kom qenë shumë i drejtpërdrejt dhe i pa kompromis në çujtjen para të idesë, sepse aeroporti duhet sa më shpejt të shkon në një proces të koncesionimit, si i thonim atëherë shkurt, dikur më vonë të një partneriteti publiko-privat, për shkak se vazhdimësia e funksionimit në formën e tij se si ishim atëherë në kujdesin e shtetit, mund përballim mbasi me praktika abuzive. Duhet pas parasysh mungesën e kulturës dhe traditës së funksionimit të mirëfillt të një qeverisje korporative apo një qeverisje të mirë korporative, ishte masë e qartë për mua si drejtor në atë kohë se çka mund të pritnim pas sa kohë. Dhe e gjitha ja konkurrueshmëri në atë kohë, sepse ishte shumë interesant. Ishte kriza e madhe botnore financiare 2008 që filloi me kredite e këqija në Amerikë, ku thujse 90% e aeroporteve ndërkombëtare kishin rënje në numër të fluturimeve, rënje në numër të pasagerëve. Ne ishim për aeroporteve të pakta, kujtoj së bashku me sigurimi aeroportin e Tiranës, atëherë që kishim ngritje të numrit të udhëtarëve. Dhe si rezultat i ngritjes të numrit të udhëtarëve, arritëm që të sjellim brenda edhe një numër të caktuar të aviokompanive me renome botnore. Faktikisht në vitin 2010 për herë parë ne sjellim EasyJet-in në Kosovë dhe ka qenë një prej faktorëve shumë të rëndësishëm në ngritjen dhe shtimin e vlerës së aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës. Për investitorët që asoj kohë, sepse kur përmeni EasyJet-in ne kemi pas në aeroport personalisht unë kam pas një qasje, por kjo qasje nuk ka qenë vetëm e imja, por ka qenë zbashku me partner të ndryshëm ndërkombëtar, sepse kemi pas bashkëpunim funksional të fuqishëm me partnerë ndërkombëtar të kohës atëherë. Në veçanti kemi pas këshilltar të cilët kanë qenë prezent në aeroport të paguar nga USAID apo nga qeveria amerikane. Ju bëhet gati thu produktin i them ashtu, që ta tregtoni sa më mirë në një proces të koncesionimit. Të koncesionimit dhe të jetë atraktiv. Të jetë atraktiv, këtu ishte edhe ideja dhe qëllimi dhe përveç që ishte interesi i sjelljes së këtyre aviokompanive me renome botnore të fluturonin në Prishtinë, atëherë si Kosovë ishim në fazën kritike apo fillestare të njohjes së shteteve, se kush po na ngjes, sa shtete po na njohin, e kemi pas kap dhe kemi pas luftu shumë në këtë drejtim të njohjes korporative të shtetit të Kosovës. Pse? Sepse nuk ishte punë e vogël që në atë kohë të hishe në hartën e përgjithshme të EasyJet-it. Dhe ishte luftë e madhe dhe ishin përpjekje kolosale, cilat normalisht pa mbështetjen e aksionarit në atë kohë, ku përmes komisionit ndërministror që ka qenë dhe në kohë kryetari i atij komisioni ndërministror ishte Fatmir Limaj, i cili ka qenë shumë konstruktiv dhe i cili ka qenë shumë parimor në shtymen e procesit tutje, mirë po mbi gjitha duhet të ngrehim paralele në atë kohë pasi veç po i referohem me aeroportit. Ose një krahasim duhet ta marrim. Po, se kur kemi hyrë në proces të koncesionimit të aeroportit, ka filluar njëkohësisht edhe procesi i privatizimit të Post Telekomit të Kosovës atëherë, ku me edhe Posta e Kosovës është ndarë, por vetëm si Telekom i Kosovës me shku në privatizim dhe kanë filluar dy proceset si paralele. Krahas. Aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës pa sukses u koncesionua, erdhën partnerët turko-francez, është një api kontratave më të mira që ka mujt dikush ndonjëherë për me siguru dhe me 100% jam i bindur në ato. Megjithëse në atë kohë po përballeshit me kritika të ashpra. Po të çfarë i thua atyre kritikëve? Po besoj vetë funksionimi i aeroportit sot në formën se si është, mënyra e operimit, rritja e numrit të udhëtarëve është përgjigja më e mirë ndaj të gjithë atyre kritikëve. Shpeshherë është e dhimbshme që harrohen gjana dhe harrohen elementet kryesore dhe mund të harrohen ndoshta edhe njerëzit të cilët ishin në krye të këtyre institucioneve dhe normalisht shpeshherë ka ditë të ketë përballje në mes të aktorëve të ndryshëm si rezultat i kush ka përgjegjësi më shumë për
mirë funksionimin e aeroportit në kohën e caktuar që po flasim, mirë po nga këndvështrimi i sotit del që është një projekt gjigant strategjik, pasqyre pare vendit ton kushdo që udhton për dhe nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës dhe mbi gjitha nuk ka qenë lehtë me gjitha ato kritika të përballemi. Kishim dikon rreth 600 punëtorë. Dhe nuk ishte lehtë as pak që të bindeshin edhe vetë punëtorë që do të fillojmë edhe të mbarojmë një proces të koncesionimit, mirë po çështja e leadershipit të guximshëm të asaj kohe, mbështetja e madhe edhe e lartë e strukturave menaxhuese, bashkëpunim i mirëfillt dhe konstruktiv me sindikatat e punëtorëve, saqë erdhëm në një situatë ku vetë sindikalistët dolën publikisht dhe përkrahan procesin e koncesionimit, kur se harroj atë ditë u mori dikush nga këta konsulent ndërkombëtar, tha çka ashtu ndodh në aeroport, nuk na ka ra raste në herë shohim që sindikatat dalin pro një procesi të koncesionimit apo hipotetikisht në thojza një gjysmë privatizimit të një kompleksi publik në vend. A kishit ndonjë dilemë në atë kohë që mund ta përmendesh tani zoti Mustafa, 15 vite pasi aeroporti kaloj në pronësi të kompanisë turko-franceze? Në atë kohë kanë qenë dy dilema. Dilema e parë e imja dhe që kam qenë i shqetësuar ishte mos po na dështon procesi. Dhe çdo dështim i procesit nuk kuptonte që minimum 2-3 vite tjera që të fillon, punoj derisa përfundonte një proces tjetër i ri dhe shqetësimin tjetër e kam pas që edhe faktikisht tu kam lu një rol konstruktiv, ku në atë kohë përfundoi koncesionimi i aeroportit të Shkupit, përfundoi koncesionimi i aeroportit të Tiranës, në Budapest përfundoi njëkohësisht, Athina kishte lëviz pak më herët. Dhe ishte interesant për shembull, i njëjti partner ishte që kishte fituar konцесиonimin në aeroportin e Budapestit dhe të Tiranës. Njëkohësisht në Shkup kishim disa partner të fuqishëm nga Turqia që kishin fituar këtë koncesionimin e aeroportit të Shkupit dhe shqetësimi im në atë kohë ishte këtu që po të na vjen i njëjti partner, qoftë në Budapest, qoftë i Tiranës apo i Shkupit në Prishtinë, hipotetikisht aeroporti i Prishtinës mund të mos zhvillohet si duhet të zhvillohet si rezultat i mosdhënies prioritet aeroportit të Prishtinës, sepse kur nalesh edhe me shiku, Shkupi është as 100 km deri në aeroport nuk i ka. Tirana ka mbet 2 orë pak deri në aeroport si rezultat i këtyre dy autostradave dhe këtu kam pas një impakt besoj të fuqishëm dhe konstruktiv ku në dosjen e tenderit në atë kohë kemi fut si kriter që asnjë kompani nuk mund të aplikojë për të marrë në koncesionim aeroportin e Prishtinës, në qoftë se në një rrezë të gjatë veprime për 200 km ka një aeroport tjetër në menaxhim. Si kusht të konstruit. Si kusht ka qenë kjo, dhe kjo ishte një dilemë sepse tentoja se kisha frikën që po të na vije dikush atëherë aeroporti i Prishtinës mund të metet i pazhvilluar dhe të jetë një aeroport periferik që mund të jetë hipotetikisht për shembull aeroporti i Shkupit të jetë atraktiv për aviokompanitë e fuqishme të mëdha ndërkombëtare, aeroporti i Prishtinës të mbetet periferik vetëm ato kush don të fillojë të fluturojë me çmime etj. Mirë po, edhe këto e kemi eliminuar dhe në momentin po them kur po i kthehemi prapa edhe formën kur është zgjedh operatori privat në formën se si është zgjedh për shkak të sigurimit të hyrave në brut të qarkullim të aeroportit, del saksisht e disë se harroj kur, 39.42% është e hyra mesatare në të hyrat e gjithëmbarshme apo të përgjithshme totale të aeroportit. Faktikisht qarkullimit të aeroportit për 20 vite që vinë në qeverinë e vendit tonë. Dhe kjo arrit. Kjo arrit dhe me sa kujtoj sakt. Sot kur e shek të pamje, 15 vite pas, po? Dhe sot se për aeroportin e di që mund t'i bëjmë, ndoshta je i gatshëm edhe për 10 emisione me fol. Me detaj për detaj, e ki edhe raport emotiv mbase
Po, shiqo, Edhe të karrierët. janë 6 vite e gjysë të kaluara në aeroport, edhe mos të harrojmë, aeroporti ishte një ndërmarrje publike e tillë që kur ishte në menaxhimin ndërkombëtar, arriti të shkojë deri në Këshill të Sigurimit për shkak të keq menaxhimit dhe aferave të ndryshme korruptive, dhe Këshilli i Sigurimit në atë kohë nxjerrin një raport dhe diskutoi për ta. Dhe të qenurit drejtor pas gjitha këtyre zhvillimeve atëherë ishte peshë shumë e madhe, ishte peshë e madhe shumë profesionale, dhe si një djalë i ri 30 vjeçar në atë kohë pesha vetëm sa rritej edhe shtohej me të gjitha presionet, sepse në atë kohë ishte edhe faza tranzitore e kalimit të gjitha këtyre institucioneve publike tek institucionet e vendit, dhe kishte procese tranzitore të shumta të cilat duhet të menaxhoheshin, po nga këndvështrimi i sodit e them me bindje të plotë që aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës është projekti më i mirë që është realizuar në këto 26 vitet pas luftës në Kosovë, dhe padyshim që nuk ish mujt me u realizu pa mbështetjen e 100% të kryeministrit të kohës atëherë, pa mbështetjen operative të ministrit të transportit të kohës atëherë, dhe mbi gjitha ka qenë një këshilltare amerikane, një Jill Jamison, ka qenë bulldożhere në këtë drejtim, e cila me mbështetjen e USAID dhe konkretisht ambasadës amerikane e ka çuar në përfundim këtë proces. Në këto vite, 15 vite të operimit të këtij koncesionari privat në aeroportin e Prishtinës turko-francez, tani thonë prill, në 15 vite kur keni dorëzuar gjithë kompetencat me një farë mënyrë, gjithë pronësinë e menaxhimit tek për 20 vite tek ky koncesionar, ju jeni të bindur se shteti ka fituar. 100%. Jeni të bindur se shteti ka fituar, dhe në këto vite, zoti Mustafa, do të mund të klonohen, nëse mund ta them, mund të bëhen në një praktikë të tillë, në ndonjë ndërmarrje tjetër në observimin tuaj, në ndonjë çse u tregoi suksesshëm si proces koncesionimi. Do të mund të bëj. Qeveria insiston ta zëm që ndërmarrjet publike i menaxhoj mirë, me një portfolio të hyrave ta zëm në rastin e PTK-s sipas tyre që ka ngritje, po a është kjo ngritje ajo që është premtuese zhvillimore për një kompani siç është Telekomi kështu me radhë? A do të mund të ndodhin këto modele të investimit të partneritetit publiko-privat? Po shqo, a do të mund ndodhen, ne kemi rastin edhe kemi shembullin konkret, cilin qytetarët e këtij vendi dhe jo vetëm, po të gjithë ata që udhtojnë e prekin sa herë që kalojnë andej pare, dhe sa herë kalojnë në aeroport, ti mendon që je në cilin do vend të zhvilluar. Po hyre brenda, po. Po hyre brenda, dhe në aspektin tjetër nuk është problematike të kopjohet si modeli i tillë, dhe vetëm guximi politik, një leadership konstruktiv i guximshëm, prej që nuk e ka problem se çka mund të dalë pas 2 viteve, 3 viteve, dhe çka mund të thot opinioni i përgjithshëm, mund të realizoj edhe projekte identike me këto organizata komplekse. Keni pritur që t'i bëjë qeveria Kurti këto realisht? Po shqo, tek qeveria Kurti, në veçanti që ju referove Telekomit, unë kam pas një observim pozitiv dhe konstruktiv që ka ndodhur prej tyre në drejtim të Telekomit, sepse nuk patën hezitim që të fusin kapital financiar në Telekom me qëllim të arritjes së një stabiliteti financiar Telekomit që i kalon të një krize financiare që Telekomi kalon të ndërvite, dhe një infuzion apo disa mjete financiare, ca milionin ato cilat i kanë dhënë qoftë në formë të kredis apo fond fundit edhe si aksionar, është mas të normale që të kesh mundësi, sepse shqo, kjo është korporat, organizatë. Qeveria Kurtit stabilizoi PTK-n thu. Unë besoj, po nga ajo që kam parë portfolion e PTK-s. Telekomin qeveria aktuale ka stabilizuar. Si e ka stabilizuar? Ka stabilizuar me futjen e një kapitali financiar brenda Telekomit, ku strukturave menaxhuese të momentet të Telekomit të cilat janë në këto 3-4 vitet e fundit, ja u ka mundësuar që numrin e punëtorëve prej 2300 të sjellën dikon në 1600. Dhe 2300-1600 jemi të folë dikon mbi 700 punëtorë më pak. Këta 700 punëtorë më pak, në kohën sa isha në drejtor në Telekom, dikon Telekomit ka mund t'i kushtojnë rreth 600.000 apo 700.000 euro në muaj. Kur e shumëzon me 12 muaj i bjen dikon rreth 7 milion euro apo 8 milion euro, hipotetikisht po them ashtu, sepse shifrat e sakta tash nuk po kujton saktësisht, po në atë kohë kujtoj ka qenë dikon. Ju mendoni që qeveria Kurti stabilizoi, po
stabiliteti, a është argument i mjaftueshëm që një ndërmarrje të qëndrojnë në këmbë të veta, Jo, ta faroj në këtë treg të konkurrueshëm shumë? Këto deshta dhe vi, dhe me futjen e këtij kapitali financiar në Telekom, të arritën ta stabilizojnë, dhe sot Telekomi del me fitime. Mirë po kur nalëm dhe i shikoj shumën totale të fitimeve e cila proklamohet në media, nuk del diçka më e madhe se sa shuma totale thuajse e këtyre punëtorëve të cilët i kanë larguar. Aq sa punëtor vullnetshëm shkputën kontratat thu, ajo para është fitimi Telekomit Po, sot. nga ajo sa kom pa mund të ketë ndaj plus Lëvizje. minus aty diçka lëvizje, mirë po në parim aty dikon sillet. Njëkohësisht duhet pas parasysh edhe zvoglimin në masë enorme të pagave të cilat i kanë pas në Telekom. Sepse me sa kujtoj tashti dikon paga më e madhe në Telekom është rreth 1500 euro në muaj, që për vlerësimin tim është një pagë shumë e vogël në aspekt të industrisë dhe vetë konkurrueshmërisë dhe pasës së motivit për zgjerimin e aftësive konkurruese në treg për vetë Telekomin, po kur nalesh me këshir në total. Dhe është vlerësimi imi. Qeveria aktuale Telekomin ka arritur ta stabilizoj nëpërmjet futjes së kapitalit financiar, qoftë subvencionim, qoftë kredi, çfarëdo mënyre që ka bu, dhe mirë që e kanë bu, dhe mirë që kanë vepruar për shkak se është e qëndrueshëm momentalisht. Mirë po, në i zhvillim diçka strategjik dhe domethënës e cila premton për rritjen e vlerës dhe shtimin e vlerës së Telekomit për ndaj proces eventual të mundshëm privatizimi nuk kam arrit me pa deri tash. Se pagu deri sot nuk e qenë. Deri sot nuk e kam pa. Cilën sektor të real strategjik të ekonomisë, zoti Mustafa, që me një qasje tjetër mbase do të mund të shihnim një lulëzim më të madh të gravitimit të kapitalit privat. Ku mund të investohej më shumë? Ku mund të ishte fokusi më i madh që ta shohim sektorin privat duke realizuar më shumë? Kështu që përvoja po e tregon që sektori privat është rezistent, është i qëndrueshëm, por din të jetë i lodhur pa nga paparashikueshmëria. Kur e flas këto, çka nuk kuptoj? Lëvizjet e fundit në krijimin e vështirësive të funksionimit të mirëfillt të sektorit privat, specifikisht me mënyrën se si është trajtuar dhe se si ka ndodhur dalja në treg të lirë për energji elektrike, unë mendoj që ka qenë një prej gabimeve dhe barierave kryesore që ju kanë shkaktuar sektorit privat në këto vitet e fundit. Pavarësisht këtyre lëvizjeve, jemi dëshmitar, sidomos të kohëve të fundit, që edhe rryma apo energjia elektrike nuk ka stabilitet në vend. Ku e kam ndjej unë, besiguri e ke ndjej edhe ti, shumica e qytetarëve, çmimi brenda vitit është rritur zot. Përveç çmimit që është rrit 3-4 fish, s'kemi edhe qëndrueshmëri në furnizim të energji elektrike dhe shumë frek. Ky është mesazh i keq për biznesin. Për parashikueshmërinë, për planifikimet që bën biznesi. Të lutem. Sepse në anën tjetër tash kur nalesh dhe shikon. Është prej teorive të hershme ekonomike për parësitë konkurruese të shteteve. Të flesh në energji, të jetosh në energji, të rritesh me mësimet e një bazeni prej bazeneve më të mëdha energjetik në Evropë dhe të mos jesh në gjendje 27 vite pas përfundimit të luftës të ofrosh energji stabile, me të vërtet është mjerim, është e pa konceptueshme, e pa pranueshme, sepse me gjithë këtë thëngjell që e kemi, pavarësisht kritikave, pavarësisht zërave të ndryshëm, qofshin mediatik, qofshin mjedisor, qofshin të shoqërisë civile. Bilanca kjo, Kosova nuk ka energji, nuk ka pavarësi energjetike, është e varur gjithë ekonomia nga importi, edhe ai lloj importi në rrethonat aktuale po shihet sipas kritikëve që po bëhet me mafiozët e saj, siç është Hamović, Vuk Hamović, djali i shefit të armatës së Serbisë, kështu me radhë, situata që po e rëndojnë edhe më shumë në bazë të gjithë këtë debat publik. Edhe ashtu është mjaft e rënduar situata me paqëndrueshmëri energjetike, por për ju është e pakuptueshme. Është e pakuptueshme, Rit, sepse kur ki potencial dhe
Kur e përmena përparësitë konkurruese të një vendi, na kemi mund dhe na sot e kemi ende që mund të shtim në funksion dhe të krijojmë si përparësi konkurruese në region, Thongjillën apo Qymyrin të cilin e kemi, dhe të hezitojmë dhe në thojza apo hipotetikisht të erujmë për gjeneratat e ardhshme, sikurse ata para nesh që e kanë rujt për neve dhe ne të vazhdojmë me të njëjtën mendësi, për mua s'ka kuptim. Nuk ka mendësi zhvillimore kjo. Nuk ka mendësi zhvillimore. Çon ka? Po çon ka ajo çka sot të gjithë ne jemi duke e përjetu në një inflacion të lartë, të mase, mos rritje apo mos përcjellje e pagave së paku për normën faktike të inflacionit e cila ka ndodhur vit për viti, sepse edhe kur nalim dhe shikojmë inflacionin, nëse i marrim i shikojmë 4-5 produkte bazike pa të cilat nuk mund të jetojmë. Na del inflacioni në këto 5-6 vite të fundit dikon 60% plus. Çmimet produkte pas konsumit në shportin e konsumit. 60% plus. Paga si pagë kanë lëviz pak e thuaj se hiç. Nuk është ka e rente jo. 50 euro rritje pagës në çdo 6 muaj, çka është ajo 50 euro? Ajo është talli me gjithë qytetarët, me gjithë punëtorët, qofshin ata në sektor publik apo në sektor privat. Mirë po, në aspektin tjetër, sektori privat është premtues në këtë drejtim sepse kanë lëviz më shpejt dhe kanë lëviz më shumë në aspekt të përcjelljes së ngritjes së pagave vis-a-vis industrisë dhe vis-a-vis zhvillimeve të fundit sociale që i kemi pas në vend, konkretisht pas liberalizimit të vizave ku është rrit presioni i lartë i punëtorëve në raport me punëdhënësit dhe është dashur domosdoshmërisht që të i marrin seriozisht ruajtjen e asaj fuqie punëtore kualitative që e kanë pas dhe mos me lanë me shku jashtë. Mirë po, në këtë drejtim nuk kemi lëvizje identike të cilat i kemi pa për leadershipit aktual politik ku do duhet të lëvizej me paga edhe në sektorin publik, sepse fundit edhe të gjithë këta që punojnë në sektorin publik, pavarësisht a janë në shëndetësi, a janë në arsim apo janë në polici, duhet të përkrahen. Pra po e them, së paku. Për të përcjellur trendin e inflacionit. Së paku me normën e inflacionit, po tash në aspektin statistikor, kur del norma e inflacionit, tu pas parasysh që dikon janë rreth 400 produkte atje të cilat merren në mesatare si normë inflative vit për vit, atëherë del që kemi një inflacion dikon në terma shumë të vogël. Rrallë herë e kalon 10%. Dhe atëherë në atë aspekt del që norma e inflacionit është e kontrollueshme e tjera. Sepse deficiti tregtar po ashtu është në nivele alarmante. Në vitin 2023, sipas statistikave të shtetit, ente të statistikave, Kosova ka importuar 3.5 miliard produkte ndryshme. Ka eksportuar 1.5 miliard në vitin 2024, zoti Mustafa. Ka importuar 2 fish më shumë se vitin paraprak, 6.5 miliard. Dhe ka eksportuar me pak se 1.5 miliard. Shifrat e aftësisë tonë konkurruese të ekonomisë kanë zënë të kurrë nga vit në vit. Në vitin 2025, kjo shifër e importit produkteve ka shkuar në 7 miliard, sipas informacioneve të konfirmuara. Dhe eksportet janë me pak se 1 miliard, zoti Mustafa. Çka tregon kjo për ekonominë? Në cilin drejtim ku po arrin anija në një det figurativisht po them të valzuar shumë? Po, kjo është diçka që na përcjell në kohë gjatë, ku jemi popullsi konsumuese shumë e lartë se sa prodhuese dhe si rezultati i kësaj na net eksporti apo importi është shumë më i lartë se sa eksporti. Të flasim për 2026 për të njëjtat tema të cilat kanë qenë aktuale në 99, 2000, 2001, si ta godasim deficitin, si ta zbulojmë deficitin. Është me të vërtetë është për keqardhje, por në anën tjetër Red. Këto janë aspekte strukturore transformimit apo aspekte të domosdoshmërisë të transformimit strukturor të përgjithshëm ekonomik të vendit. Sepse pari si gjendje të jashtëzakonshme, si ekonomist. Po kjo gjendje nëse importojmë 7 miliard, para tona 7 miliard, çojmë në ekonomitë e vendeve tjera dhe nuk arrim as 1 miliard i eksportojmë. Çka tregon? Si do të definohet kjo gjendje me terma ekonomik ose jo ekonomik?
A mund të ishte një gjendje e jashtëzakonshme për ekonominë. Ekonomia nuk është në ditët më të mira, mos thënë po fundoset. Jo, as pak nuk është në ditët më të mira, dhe për ata i përmena që duhet të kemi reforma strukturore në ekonomi apo është domosdoshmëri, sepse së pari duhet të fillojmë të orientohemi nga ekonomia e konsumit që jemi ekonomi konsumuese, duhet të orientohemi në ekonomi prodhimi me krijimin e produkteve cilat mund edhe të i eksportojmë. Sepse sot çka eksportojmë ne? Shumë pak e thuajse hiç. Edhe ato pak eksporte që kishim para ca viteve të cilat i pritëm me pompozitet dhe e rritën apo e përmirësuan shumë pak net eksportin, në këto vitet e fundit nuk janë më aktuale. Mirë po, në çështja shtrohet se është bisedu shumë. E një qeverie me koncept fillimor ekonomik, cila politik do të mund të krijonte një mjedis ku të paksonte nevojën e qytetarëve saj për konsum të produkteve të huaja. Ne jemi ekonomi e hapur natyrisht, por po flasim për shifra të importit, shifra gati figurativisht po them të çmendura kështu. Pikë pari, këto janë procese të cilat nuk mund të kenë efekte të menjëhershme. Por e dhimbshme ashtu që deri më tani kemi pa shumë pak e thuajse hiç lëvizje në këtë drejtim për suportimin e mirëfillt të prodhuesve vendor. Sepse nga një ekonomi konsumuese ne duhet gradualisht të fillojmë dhe të kalojmë në një ekonomi prodhuese, sepse fund fundit nuk është shumë e vështirë që një pjesë e madhe e produkteve ushqimore të cilat i konsumojmë në vend të prodhohen në vendin tonë. Mirë po ku është emeta e sistemit këtu? Emeta e sistemit në tërësi është që ekziston mungesa e vullnetit të mirëfillt të suportimit strategjik apo afatgjatë të prodhuesve vendor me incentiva të ndryshme dhe mbi gjitha nuk ka nevojë të merremi me shumë analiza të tilla, po mund të marrim disa modele të vendeve të regionit apo të vendeve tjera të zhvilluara që kanë kaluar në fazat e njëjta dhe të shohim se si i kanë aplikuar dhe në fund siç e thonë edhe një proverb i vjetër atje kines, për aq kohë sa maca i han mit, nuk ka më rëndësi a është e bardha, a është e kuqe apo është e zezë. Andaj edhe na. Për ju është alarm gjendja. Këto shifra është alarmante. Për mua është alarmante për gjithë popullatën, sepse shtrohet pyetja sa gjatë do të mund të funksionojmë në formën e tillë, sepse hipotetikisht një ditë apo një prej bazave kryesore apo shtyllave kryesore të funksionimit të ekonomisë tonë që e kemi sot e breshta do që është, kjo që është, janë remitencat e tërgecat, po remitencat që vijnë nga diaspora. Po ndalen ato. Po ndalen ato atë. Bie fuqia vlerëse. Bie fuqia vlerëse. Se kryesisht atë koncentrohet rreth po. Dhe të gjithë ata që janë sot në biznes dhe që kanë kontakte me biznesmen të ndryshëm, jemi në muajin janar. Shumica absolute e bizneseve vetëm sot në muajin janar janë dikon rreth 40 apo 50% më pak të qarkullimit se sa në janarin e vitit të kaluar. Janë shifra të mëshme këto, po. Janë shifra të mëshme. Po, janë shifra të mëshme, po s'don shumë matje, del bisedon me njerëz të cilë kanë biznise të cilë qarkullojnë disa miliona në vit, por jashtë industrinë ushqimore apo tregtinë me pakiç ku njerëz duhet detyrimisht do të blej produkte ushqimore për shkak të jetesës, mirë po në përgjithësi. Ndërhyrja është urgjente e shtetit, e atyre profesionistëve që nuk mendojnë veç politikisht, po mendojnë si ta nxjerrin vendin nga bataku, nga kjo gremin, nëse më ta them. Është ndërhyrje që është dashur të ndodhë dje, jo sot, jo nesër, po dje, andaj është emergjente situata, është alarmante dhe duhet sa më shpejt, por duhet kemi parasysh një gjë, që gjitha këto reforma strukturore që mund t'i përmendim sot një nga një, nuk janë që mund të kenë efekt të menjëhershëm. Po do të fillohet sot, sepse sistemet e mëdha komplekse nuk është e pamundshme që të kenë efektin qysh nesër. Në vendime administrative. Sot nxjerr vendime dhe të nesërmen shë efektin. Jo, kjo nuk ndodh. Kto ma tregon edhe përvoja, çfarëdo vendime që i ka marrë qoftë në telekom, qoftë në aeroport, efektet e tij janë pa qysh pas një muaji, pas 2 vite, pas 2 muaj apo edhe pas një viti. Andaj edhe këto, si përndryshe, çështën e përmendëm thëngjillin, sektori i energjisë do të vazhdojë me ritëm më shpejt të reformimit të tij, përveç të thëngjillit të cilit i kemi, do të merremi seriozisht, përveç me ndërtimin e termocentraleve që e kemi thëngjillin tonë, do të zhvillojmë edhe burimet alternative tjera të energjisë, të diversifikimit të energjisë, të cilat e komplementojnë njëra tjetrën dhe normalisht në bashkëpunim. Cila është arsyeja e hezitimit se edhe Contour Global, një investim i para amerikan u ndal.
Një marrëveshje që nënshkroi kryeministri Hoti me 4 shtator në 2020 në Shtëpinë e Bardhë për gasifikimin e një platforme të rëndësishme energjetike amerikane. Unë dal nuk u zhvillua. Tani ka zotime se mund bëhet e tjera, por ky kuvend i legislatura 8 në fakt nuk e bëri këtë, nuk zbatoi një detyrim që arriti Kosova, detyrim bilateral Shtëpinë e Bardhë. Çfarë rëndësie do të kishte përveç ekonomike ky gasifikim amerikan për Kosovën sipas jush, me qenë se jemi te energjia? Po në një kishte me diversifiku burimin e energjisë, në dy kishte me pas efekt të drejt për drejt në një energji më të lirë. Energjia me lirë automatikisht kish me pas impakt në rritjen e konkurrueshmërisë së bizniseve në vend të Në fond, konsumatori normalisht konsumatori do të ishte përfituesi direkt, sepse jo rastisht nëse dalim e shikojmë produktet identike të cilat i kemi në Kosovë, të cilin do për vendeve evropiane, ma çmime të larta paguajmë ne në Kosovë se sa që kushtojnë në vendet e Unionit Evropian. A kur e marrim zhvillimin ekonomik të Unionit Evropian dhe GDP-n për kokë banore atje me krahasu me ne këtu të ne të merrohemi për shkak të disproporcionit të lartë që e kemi, a me çmime jemi shumë më të lartë. Dhe rreth kur nalem se nise pyetjen me çështën se ku është problematike kjo dhe po jam të marr shumë me këtë bilanci na po na nxjerr që kemi një gjendje mos do ma keq ekonomike që nuk projektohet të qëndroj gjatë në këmbët e saj. Ja kum bë vetit një pyetje para ca kohësh se merrem shumë me aspektet dhe problematikat e leadershipit dhe funksionimit të një leadershipi të mirëfillt dhe impaktit të tij në proceset e përgjithshme socioekonomike në vend dhe për mua ishte indikative se si është e mundur kur në perandorinë osmane 500 vjeçare dikun prej 39-40 deri në 45 kryevezira kanë qenë qoftë shqiptar apo me prejardhje shqiptare. Dhe prej një familje të caktuar dikun rreth 5 kryevezira ka qenë kryeministri i asaj kohe, ka qenë pozita më e fuqishme në kuadër të perandorisë osmane. Përveç kryevezirave, shumë pozita të tjera udhëhecse me impakt të lartë në shoqëri atëherë, sidomos në general të ndryshëm ushtarak, apo me fjalë të tjera, pozita udhëhecse leadership të fuqishëm në perandorinë osmane. Gjergj Kastriotin, Skënderbeun e kishëm. Dhe të vim heroin ton, po. Dhe të jemi prej vendeve më së paku të zhvilluar sot, si Kosovë që jemi në raport me regione, apo të jemi vendi më i varfër i Ballkanit perëndimor, ka intriguar dhe të ulëmtoj dhe të shikoj se ku është bazamenti kryesor i kësaj ngjeje, pse po na ndodh kjo. Dhe normalisht figurativisht në mënyrë si përfaqësore, për shkak të natyrës e emisionit që s'na lën shumë me shkututje, mirë po vjen në shprehje shumë individualizmi apo interesi i avancimit karrierist individual, personal dhe jo i përgjithshëm shoqëror. Andaj vetë dëshira e madhe për të qenë në pozita të caktuara të leadershipit, duke mos të pasur vullnetin për tërheqjen e të tjerëve dhe të vinë pas teje, apo edhe injorimin apo neglizhimin e strukturave të gjana të popullatës, është si duket po na përcjell historikisht me traditët të cilën e kemi kriju, ku edhe sot shohmi që çështja e protagonistave dhe e inatëve primitive, individuale dhe personale në mes të liderëve të ndryshëm politik që i kemi në vend, po bëhen peng i zhvillimit të mirëfillt apo peng i marrjes së iniciativave dhe proceseve të domosdoshme vendimarrësme për realizimin e projekteve strategjike që mund me pas impakt të fuqishëm afatgjat për vendin tonë. Për ato mbahen zgjedhjet në demokraci, për ato qytetarët votojnë çdo konjunkturë politike, edhe pse në zgjedhjet e fundit po vërejmë që ka pas praktika abuzive, për cilat praktika abuzive, me votat e vetë kandidatëve për deputet, institucion zbatuese të ligjit, prokuroria është aktivizu, gjitha prokurorit dhe po shikojnë për ta bërë punën e tyre në mënyrë nëse mund të restaurohet, të rinovohet ky dëm për demokracinë. Amare, kur po flet të kjo pjesë, unë mendoj që shumë mirë që ndodhi kjo. Pse ndodhi? Pse po them shumë mirë? Po them shumë mirë për shkak se ka qenë sekret publik.
edhe është një sekret publik që 15 vite apo 20 viteve, që pikë pare gjithë e kem ditë, te ke ditë, unë e kom ditë me gjithë që kem nejt, e kem ditë dhe e dim çka. Nuk është problemi i vjedhjes së votave në mes të partive, sepse të gjithë komisionerët po i ruajnë votat e partive të tyre, por problemi qëndron tek kandidat brenda subjektit të njëjtë politik. Po të votohen ty si qytetar, dhe atë vot, unë ju votoj ju, zoti Mustafa, figurativisht. Po. Dhe këtë vot time, sa po të mbaroj procesi i votimit në ora 7 mbrëmje tutje, një komisioner atje, ma merr votën time dhe ja vendos këtë vot dikujt tjetër. Apo zem është, apo zem i rënd. Zemi lart, po shumë mirë që ndodhi dhe ndoshta eliminohet dhe çan signale për rishikimin e procesit të përgjithshëm zgjalluar në vend. Përmena ka politika se zakonisht emisionet e mia janë politika dhe ekonomia është politik, kjo që po na rëndon gjithë. Të gjitha integrimet që bëhen për qoftë integrimi evropian mas pare është integrim ekonomik, pastaj edhe vjen te integrimi politik. Integrimi politik dhe ekonomik. Po të lutna, po. Do të shojmë shpejt në ndonjë pozicion publik. Do të qoftë ai. Të rrid në këtë drejtim, unë jam i thari asaj që njerëz që kanë kriju përvoja dhe kanë eksperiencë në pozita udhëhece, nuk është mirë që të marginalizohen dhe që thotë edhe popullit të gjuan anash. Pse? Për shkak se amerikanë thonë, eksperienca është priceless, nuk ka çmim, nuk është ajo që fitohet aty për ato, po fitohet me kalimin e kohës. Në aspektin tjetër, një person i cili ka qenë në pozita udhëhece, ka pas kohë të reflektoj, të mendoj për gabimet të cilat kanë mund të ndodhen në të kaluarën dhe po që se vije rasti që të jetë dikon prap në një pozitë identike apo pozitë në përgjithësi të madhe, është mësim cilin ti e ke marrë dhe normalisht që gabimet e kaluara nuk do t'i përsëritesh. Andaj unë mendoj që jo personalisht për veten këtë rast, sepse unë jam qetë, unë jam rehat, jam në akademi që punoj prej 2012-s, po prej 2019-s intensivisht, jam ndihem mase okej, por në përgjithësi, duke mos abstrahuar dhe vetëm. Duke që të ndonë edhe ajo përvoja që kemi na gjuar në Republike. Është përvojë akumulume, sidomos. Për të hyrë dhe njëherë asaj përgjithësie. Ke ambicie këtë? Jo në ndërmarrje publike, po ta kushto në politikë për të marrë responsibili, përgjithësi. Unë mendoj njëri sot që thon duhet ketë ambicie dhe ambicjet janë shumë legjitime dhe është mase normale dhe mbi gjitha nëse njeriu arrin të vijë në një pozicion që mund të ketë edhe impakt më të gjatë në shoqëni me projekte pozitive dhe konkrete që e prekin qytetarin direkt, sikurse për shembull e kemi rastin e projektit të aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës, pse jo, po pavarësisht të gjitha këtyreve, edhe jo të ndime, se s'kisha me thonë të ndime, sepse unë po ju them të ndim. Sepse të drejtën nifem shumë i përmbushën në këtë drejtim, sepse kam pas rastin që nga 2005 të filloj prej drejtorit të burimeve njerëzore, të qenurit i pari në dy organizata mase komplekse, mirë po unë e shoh si mos tam problematike, po e shoh si deficience apo si mundësi si mungesë e dhënies së mundësisë për ofrimin e ekspertizës dhe përvojës e cila është akumuluar me vite për në procese apo në organizata të tjera komplekse që mund. Po më trije me gjithë. Kështu që është legjitime për të pasur ambicie. Po. Kështu që pse jo nëse vjen diçka për në përgjithësi e re, pse jo, kisha me pranu, po të shohim se si po sillen situata. Për mua si agron edhe si profesor tashti në këndvështrimin akademik, asnjë anës shumë neutral si qytetar i thjesht, po me i veshur me titullin e profesorit, është shumë e rëndësishme që këto qasjet, këto prirjet klanore, individuale dhe inatet e larta personale në mes të liderëve të kryesor të këtij vendi të relativizohen dhe të gjinet një gjuhë e bashkëpunimit, sepse vetëm me bashkëpunim mund të ecet përpara dhe po gryn rrallë shpesën. Një qytet i madh sa Prishtina për 4 vite më nuk ekziston në Kosovë. Mund të ekzistojë figurativisht, por njerëzit i vendin 250.000 vetë nuk janë kosovar, nuk janë në Kosovë. Po nuk janë, sepse kjo është një prej aspekteve strukturore që duhet vendi me pas parasysh, sepse nuk është që nuk ka potencial të trive në vend. Ky potencial i trive ekziston. Por
është vetë sistemi i krijuar ndër vitet deri tani i cili këtë potencial nuk e kanalizon siç duhet. Ka kriju më lisë, thu. Dhe pse po e them këtë gjë? Shiqo, vendet e Unionit Evropian dikon rreth 2.2 apo 2.3% të GDP-s e orientojnë në hulumtime dhe në inovacion. E dini sa e orientojmë ne me buxhetin zyrtar që e ka Kosova? 0.1%. 0.1%. Kjo është kurrë, kjo është hajgare me lu. Dhe kur ti si vend që më ton edhe tenton me u zhvillu dhe nuk arrin për me e bë ndërlidhjen, Veç startupet atë shumë që nuk shumë kanë rëndësi atje. që nuk arrin me Po. bë ndërlidhjen e sistemeve të akademisë, së qeverisë dhe sektorit privat nëpërmjet krijimit të një sistemi kombëtar të inovacionit. Inkurajus, po. Po, inkurajus. Dhe me e rrit këtë përqindjen e buxhetit në raport me GDP-n Për ide që kanë kritë dhe kanë ide të ri, kanë. Qysh mendon ti për me i nal këta të ri këtu në vend? Sepse Ty jo thonë që ne jemi të mirë. s'mjafton. Ne jemi arma, jo. S'mjafton, Jo, s'mjafton, e matshme. sepse në fund të fundit po del që nuk jemi edhe më të mirë. Nuk jemi edhe më të mirë, sepse nashta jemi rrit me idenë se jemi më të mirë se në regjion, mirë po, si dalim jashtë regjionit, ballafaqohemi me probleme dhe sfida shumë serioze. Pse? Sepse aty e shohmi atë matshmërinë reale vis-a-vis të tjerëve apo Hendekun, tonë, po. po të lutem, dhe nuk jemi më të mirë. Të mirë jemi, kemi mundësi të bëhemi edhe më të mirë, po duhet një riorientim i politikave i politikave qeverisë të këtij vendit në drejtim të fuqizimit të trive dhe qysh me fuqizu përmes ndarjes së fondeve më të mëdha në aspektet të hulumtimeve dhe zhvillimeve dhe inovacioneve, sepse fund fundit që 10-12 vite është një prej fjalëve që më shumë të kemi dëgju inovacion. Mirë, po më shumë vetëm si klishe apo vetëm që është retorik dhe nuk kemi diçka që është e prekshme. Mustafa, do doja, nuk po e them për këtu, po e them me vërtet do doja të zhvillonim këtë emision shumë gjatë. Edhe kam arsye, tema e çështje me ju si bashkëbisedues interlokutori mirë, njohësi mirë gjitha aspekte, jo veç zhvillimore ekonomike, po edhe akademike, si bëhet ndërlidhja, ka që ishte koha. Kënaqësi E rezervuar për këtë emision. Kënaqësi, edhe po besoj sa do pak kemi arrit disa tema me i Zbërthimi, me observimi. zbërthimi dhe me i shtjellu. Po, patjetër. Faleminderit Kënaqësi. shumë. Faleminderit juve. Lutem. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.